Rikthehemi në studio pas reklamave për të ndalur në një nga rubrikat në fakt më të preferuara dhe më të dëgjuara e të shikuara nga ju për sa i përket shëndetit të mirë. Sot do të ndalemi tek veshët, kujdesi që duhet kemi dhe problematikat që hasim shpesh në familje, tek fëmijët e deri tek më të rriturit. Mirë përmendën në fakt dëgjimin, e dëgjoni shpesh pikërisht këtë rubrikë sepse sot ne do japim këshillat e duhura për le ta quajmë për të mbajtur mirë veshët tuaj, dëgjimin tuaj, për të kujdesur për fëmijët, pra për të kujdesur për gjithçka çfarë ka të bëjë me dëgjimin dhe me veshët, me këtë shqis dëgjimin, pra e cila është vërtet shumë e rëndësishme. E për këtë ne kemi zgjedhur të flasim me mjekun i cili na vjen nga Spitali Salus, Dritan Vasili, mirë se erdhe. Ju kemi shkëputur nga puna, por falenderojmë Spitalin Salus që na jep këtë mundësi që të këshillojmë nëpërmjet ekranit, të edukojmë publikun. Është një lloj detyre, në një farë mënyrë për të informuar publikun. Kjo është kryesorja. Tashmë doktorin e keni tek Salus, kështu që e dini vetë tashmë adresën në vendin ku e do ta gjeni. Ndalemi tek fëmijët fillimisht. Fëmijët janë ata të cilët, me thënë të drejtën, kanë her pas here edhe patologji ose shqetësime më të mëdha, më të shpeshta me veshët, pastaj shtohet edhe stresi i prindërve që s'dinë se çfarë ka, se thonë për shembull fëmijët e vegjël kur e prekin veshin atëherë e kupton që po i dhem veshi. Ndalemi këtu. Patologjitë kryesore që prekin fëmijët. Fëmijët kur e prekin veshin kanë një farë drejte, se nuk e prekin kot. Është sigurt. Fëmijët që është e vërteta preken më shpesh nga problemet e veshëve, sepse për vetë moshën e re që kanë, preken më shumë edhe nga infeksionet virale më të shpeshta, gati 10 deri në 14 herë gjatë vitit, të cilat në shumë raste ose në disa raste ndërkohen dhe me infeksione bakteriale, le të themi. Dhe një infeksion sigurisht një nga shenjat që ka shenja e para e alarmit është dhimbja. Çka e detyron qoftë fëmijën që ta ankohet dhe prindin që të paraqitet tek mjeku. Sigurisht dhimbja kërkon një vëmendje pikërisht nëse kemi dyshime për një infeksion bakterial, pasi ka nevojë për një trajtim, le të themi, pak më specifik. Një dhimbje e thjeshtë e veshit që nuk zgjat, le të themi dhimbjet me sekonda, mund të kalojnë dhe me solucione me pika që janë vesh. Dhimbja bëhet. Cilat janë kryesisht që duhet i kemi ndoshta në shtëpi, çdo familje, sepse është trajtimi i parë që bëhet kur ka një dhimbje veshi, hidhen pika në vesh dhe është le të themi në pjesën më të trashë, otipaksi mund të jetë ose paroticina, janë pika që janë solucione pak vajore me një le të themi element kundër dhimbjes ose kundër inflamacionit. Janë për fëmijë, janë dhe për të rritur, sepse dhimbja është e njëjtë si për të rritur si për fëmijën. Vetëm pikat ndryshojnë, sasia e pikave. Po sasia nuk është një problem shumë i madh, sepse nuk është, nëse davullja nuk është e qarë, pikat mund të jenë edhe sasi të madhe, nuk është se bëjnë dëm. Problemi është kur davullja është e qarë, atëherë janë disa pika të cilat nuk rekomandohen. Dhe siç po thoja, nëse dhimbjet janë kalimtare dhe qetësohen me pika, prindi nuk duhet të alarmohen. Gjithashtu prindi duhet të ketë parasysh që dhimbjet fëmijët i kanë karakteristike natën. Natën, gjithmonë kam vuajtur nga veshët. Janë disa mekanizma në organizëm që nuk ja vlen që ti shtjellojmë më gjatë, por prindit duhet ta kenë qartë që dhimbjet fillojnë natën në gjumë. Kështu që një solucion me pika ose një medikament kundër dhimbjes që mund të jetë paracetamol ose ibuprofen, është e këshillueshme gjatë natës dhe nëse dhimbjet vazhdojnë më pas ditën e nesërme gjatë mëngjesit, patjetër që duhet paraqiten tek mjeku ose mjeku pediatër nëse ka eksperiencë me problemet e veshit ose mjeku otorinolaringolog. Sepse duhet bëj përcaktimin e le të themi situatës që ka fëmia. Nëse ka me i vjen. Pikërisht, nëse ka një infeksion bakterial, sigurisht duhet marrë ose shenjat e një infeksioni bakterial, duhet marrë edhe antibiotik nga goja. Më të shpeshta cilat janë tek fëmijët? Zakonisht më të shpeshta janë virale. Do të thënë të gjithë infeksionet e rrugëve të sipërme të frymarrjes nisin si viroza actine. Dhe fatkeqësisht ka një përqasje të gabuar sepse menjëherë dhe prindrit shqetësohen kur ka një dhimbje qoftë edhe që zgjat pak ose edhe një temperaturë që zgjat 2-3 ditë, fillojnë menjëherë antibiotik. Sepse merakulli i prindit dihet. Po në përgjithësi duhet ta kenë qartë që infeksionet fillojnë virale dhe mbasi bie pak imuniteti nga gjenda virale, kemi një infeksion bakterial, i cili është ai që trajtohet me antibiotik, se një infeksion viral nuk trajtohet me antibiotik. Paka shumë kjo. Në përgjithësi një problem i veshit pason një problem, siç e thash më parë, një problem të rrugëve të sipërme të frymarrjes. Fëmijët fillojnë me një rrufë të vogël që fillimisht është si të ujshme dhe më pas sekrecionet rrjedhët e hundët fillojnë trashen, bëhen pak vera dhe jeshile. Nëse mbas këtyre kemi një dhimbje veshi,
është pothuajse sigurt që kemi një infeksion të veshit, të undës, i cili ka dhënë një infeksion të veshit dhe sigurisht kërkon vëmendje. Dhe zakonisht kur ne trajtojmë infeksionin e veshit, trajtojmë paralelisht dhe hundën. Sepse hunda komunikon me veshin nëpërmjet një tubi, i cili le themi bllokohet ose funksionon jo siç duhet dhe nga ky bllokim ndodh dhe infeksioni i veshit. Shkakton komplikacione. Prandaj edhe ne kur bëjmë skemat le themi trajtimit, trajtojmë dhe hundën. Shpundjen pikat me hundë, që lirojnë hundën, pashu lavazhet e hundës me ujë me krip. Pikat e veshit që janë përdime dhe një antibiotik që lufton infeksionin ndaj infeksionin bakterial i cili është smur. Lidhur me antibiotikët do këshilloja prindrit që se zakonisht infeksioni i veshit ka një cikël që është i njohur. Fillon le themi ditën e parë, ditën e tretë mundohet dhe një çarje daulle dhe ditën e shtatë qetëson. Ose edhe kur ka dhimbje dhe nuk ka çarje daullës, fëmijët përgjithësisht ditën e tretë qetëson. Ka shumë prindër që fëmia bëhet mirë, nuk ka dhimbje, nuk ka temperaturë dhe ndërpresin antibiotikët. Ndërpresin. Do thënë është mirë që skemat e mjekimit shkojnë deri në fund. Pra e gjithë formula, e gjithë procesi të përfundojë. Do thënë edhe fillojnë, nëse ka infeksion bakterial. Tash ka dhe teori që thuan që edhe nëse fillon le ta vazhdoj, po mirë është të evitohen, sepse është bërë dhe një problem le themi qoftë shqiptar, qoftë ndërkombëtar, rezistenca ndaj antibiotikëve. Po ky është problem tjetër. Tani përmend të shpeshherë çarjen e daullës. Kur ndodh çarja e daullës? Kjo është frikshme për të drejtën. Nuk është e frikshme, se është në një farë mënyrë është një mekanizëm mbrojtës i natyrës. Jo, kur e ke vetëm fjalën çarje daullës, të nikmosh pak çarje daullës. Përdorin dhe si shprehje. Parim daullja, mbrapa daullës është veshi mesëm, ai që infektohet. Në fakt, ku mblidhen sekrecionet dhe nga presioni, le të themi, kushtojnë presion në daullë dhe në një moment caktuar e çajnë. Po ky është mekanizëm mbrojtës, është siç na ndodh për shembull abscesi i dhëmbit, ne. Mënyra për ta shëruar është për ta çarë që të drenojë absesi. Ky është një drenim. Kjo çarja ngjitet prapë tani. Ja, do të shpjegoj. Të hapsa për drenim. Tani kjo është një mekanizëm mbrojtës që nuk duhet shqetësohen prindrit, por sigurisht duhet trajtuar. E para duhet trajtuar me antibiotikë që duhet marrë nga goja, pika në vesh, cilat luftojnë këtë, dhe e treta që është më e rëndësishme është pastrimi i veshit. Pastrimi i veshit i cili duhet bëhet tek mjeku. Jo vetë. Po nuk bëhet dot vetë nëpërmjet thithjes. Shumë prindër tentojnë ta pastrojnë me kunjat e veshit, por duhet të kenë parasysh që vërtet ajo kunja e veshit bëhet pis dhe mendojnë që e kanë pastruar, por pjesën më të madhe të sekrecioneve i kanë shtyr brenda. Kështu që duhet pastruar mirë me aspirin, sepse edhe nëse ka sekrecione ose qelb, le të themi, në kanalin e jashtëm të dëgjimit, pikat kur bien sipër qelbit s'kan asnjë efekt, është zero. Kryesora është pastrimi. Se nuk e lejojnë të kalojnë. Prindërit duhet të shqetësohen sepse cikli, le të themi, nëse fillon një infeksion ditën 1, mund ndodhi ditën e tretë një çarje daullë, zakonisht nëse trajtohet mirë, ditën e 7 mbyllet vetë. Por duhet të kenë këtë kujdesin që mos ta lënë le të themi në dorë të natyrës ose të Zotit, po them unë, që të çrohet. Ti insistojnë që të bëhet një pastrim i veshit dhe sigurisht trajtimi siç duhet, me pika në undë, pika në vesh dhe antibiotikë. Çfarë ndodh nëse nuk jemi dhe aq të kujdesshëm për të deri ku shkon? I thua veshit mirëpafshëm. Tani shërimi është edhe pak individual. Le të themi mbi 80% e fëmijëve kalojnë të paktën një infeksion gjatë jetës tyre. Vetëm më pak se ndoshta 10% kanë këtë përvojën e çarjes që rri për një kohë të gjatë. Sigurisht që duhet trajtuar në mënyrë që të krijojnë kushte daullës që të shërohet vetë. Sepse çarja është një çarje milimetrike që është shumë e vogël, e cila si rregull thash shërohet vetë. Po nëse mbivendosin infeksionet njëra tjetrës, sepse qëllon fëmia kalon një infeksion viral, ju thash në fillim që kalon 10 deri në 14. Ka fëmijë që kanë një imunitet pak më të ulët se të tjerë, që kalojnë njëra dhe mbas 3 javësh kalojnë një infeksion tjetër viral, i cili pasohet me një infeksion bakterial. Nëse infeksionet janë të shpeshta, pikërisht për të evituar le të themi që kjo çarje të ripërsëritet dhe çdo infeksion e zmadhon më shumë çarjen, ajo që këshillohet pastaj është që t'i krijohen kushte veshit të ajroset nga jashtë. Domethënë infeksionet e shpeshta tregojnë që tubi që ajros veshin nuk funksionon siç duhet. Në vesh grumbullohen sekrecionet, në një moment caktuar infektohen dhe mbas infeksionit bëjnë çarjen. Atëherë ajo që propozojnë mjekët është ta bëjnë vetë çarjen e daullës. Bën një çarje të daullës dhe vendosin një tub ajrimi. Është një tub që është i vogël, se njerëzit mendojnë tub i madh. Është një tub me diametër midis 1 mm deri 1.3 mm, apo 1.27, është një çarje, do të thënë ne bëjmë një çarje mjekësore. Në mënyrë që ta kemi në kontroll problemin e veshit. Veshit ajroset një dhe sa herë kemi nevojë ta pastrojmë 2. Ky tub del vetë.
organizmi e nxjerr vetë jashtë mbas 6 muaj deri 1 vit e gjysmë varësisht të le themi të funksionit të tubit veshit. Po shpeshherë prindrit kur i propozohet një çarje daullës ose ai të merri çarje, i thonë se kur ka një problem kronik, një nga zgjidhjet është çarja e daullës dhe vendosja e këtij tubi. Ashtu si dhe ju e shohin si me të merr, por është diçka e mirë, nuk është diçka e keqe. Po mirë, sa do të mëshme të jetë në momentin që ajo shërben për të ndihmuar. Ka një gjë, pse nuk është çështja vetëm e infeksionit, është çështja edhe e digjimit. Po. Nëse fëmia kalon infeksione shpeshta ose edhe sikur janë dhe disa situata që nuk quhen infeksione, quhen inflamacione ku mblidhet lëng mbrapa veshit, kemi një ulje digjimi. Fëmia ka një ulje digjimi pavarësisht se në moshën 3-4 vjeç nuk e kuptojmë sepse është fëmijë i vogël. Po në moshën shkollore bëhet më së evidente. Nëse kjo ulje digjimi kalon një limit, fëmia do ketë probleme qoftë në shkollë dhe qoftë në zhvillimin psiqik. Patjetër. Kështu që neve në këto raste rekomandojmë pikërisht çarjen e daullës dhe vendosjen e tubit ajrimit, në mënyrë që dhe me këtë procedurë fëmia pavarësisht se është themi gjë e tmeshme e çarjes daullës, fëmia ka digjim normal në kufirin e poshtëm të normës. I rritet digjimi bie kur i futet ky tubi? Po, nëse ka turret i rritet digjimi. Po mirë, pas i viti pastaj për shembull, pas rreth 6 muaj, 1 vit e gjysmë, që e nxjerr trupi jashtë, daullja mbyllet dhe sigurisht ne presim që të marrë dhe funksionin tubi që ajros veshin. Jesi me kalimin e moshës, fëmijët rreth moshës 10-11 vjeç le të themi kanë gjithmonë dhe më pak infeksione virale dhe bakteriale. Domethënë neve duhet të sigurojmë një digjim normal deri në këtë moshë 10-11 vjeç dhe që mos kemi probleme. Dhe kjo redukton nga një anë vërtet bëhet kjo çarje e daullës, por kjo redukton ndjeshëm dhe nevojën për operacione më të rënda le të themi të fëmijëve, siç mund të jetë timparoplastika ose probleme të kockës mbrapa veshit, quhet procesi mastoid. Është një problem pak i gjerë, është pak kompleks, por kryesorja, domethënë targeti që kemi ne, dakord, prindrit shqetësohen dhimbja, sepse njerëzit shkojnë për dhimbjen, për rrjedhjen, dhe sigurisht për çarjen e daullës, por kryesorja, siç e thatë dhe juve, është shqisë, dhe shqisë shumë e rëndësishme, po thjesht shqisa më e rëndësishme në organizmin. Dhe prindrit dhe ne si mjek duhet kujdesemi që fëmia të ketë digjim sa më normal, sepse do të ketë nevojë për edukimin e tij. Për sa i përket rrjedhjeve, në rastet e rrjedhjeve, si e kuptojmë që kemi një sasi të lartë të dyllit të krijuar në vesh apo tani rrjedhjet në përgjithësi janë të dukshme. Rrjedhjet të dukshme dhe shërojnë me dhimbje gjithashtu? Kjo është një etapë shumë interesante. Domethënë zakonisht kur fillon një infeksion ka dhimbje. Në momentin që fillon rrjedhja, dhimbja zhduket. Sepse është pikërisht tensioni që krijon qelbi le të themi mbrapa veshit, ajo që bën dhimbjen. Në momentin që çahet daullja nuk ka presion më dhe dhimbja zhduket. Do të thotë diçka që ndodh. Në rrjedhja është mirë. Jo, rrjedhja është mirë. Rrjedhja është mekanizëm mbrojtjes, po sigurisht duhet trajtuar, duhet pastruar veshi. Prindërit e kanë rrjedhja është një formë drenimi. Është drenimi i qelbit. Do të thonë të rrjedh qelbi bie. Qelb është sepse infeksioni bakterial është qelb. Po që mblidhet në veshin e mesit. Dhe rrjedh në këtë lloj forme, pra, okay, se rrjedhjen e kisha dëgjuar me thënë të drejtën edhe po mirë që u ndalën pak, po nuk kuptoja mirë se mund të kesh kuptohet, mund të jetë për shembull të rrjedhë dylli veshit, nuk e di. Po, tash dhe ajo ndodh sepse veshi, nëse dolëm pa dashje tek dylli dhe pas çare. Po, shumë mirë, okay. Dhe ajo është një formë rrjedhje sepse veshi ka aftësi vetë pastruese, domethënë ka gjendra dylli dhe dylli nuk është njerëzit kanë një prirje që ta pastrojnë për arsye estetike, sepse mendojnë që duken keq, por që bën një dëm shumë të madh sepse dyllin nuk është kot. Le të themi natyra ose Zoti nuk e ka prodhuar kot. Dylli prodhon disa acide yndyrore, të cilat luftojnë le të themi bakteret ose edhe mykun që formon vesh. Duke larguar neve dyllin, krijojmë kushte që të zhvillohen këto infeksione, po jo të veshit të mesëm, po infeksionet lëkurës kanalit, cilat na ndodhin shpesh zakonisht gjatë stinës verës, për arsye të temperaturave të larta dhe të lagështirës. Sigurisht favorizohen dhe pak nga plazhi, piscina e tjera si këto. Kështu që dylli nuk duhet pastruar dhe mund të ngjajë. Zakonisht rrjedhjet është mekanizëm mbrojtjes, po bëhen dhe problematikë. Rrjedhjet bëhen problematike kur zgjasin për një kohë gjatë. Tash koha nuk është e përcaktuar 3 ditë apo 7 ose, po nëse janë rrjedhje për një kohë gjatë, sigurisht janë problematike se tregon që infeksioni në vesh vazhdon për një kohë gjatë, një. E dyta duhet të jetë prekur dhe kocka mbrapa veshit. Sepse kocka mbrapa veshit ka disa qeliza le të themi, që cilat mbushen me sekrecione dhe qelb dhe vazhdimisht le të themi prodhojnë infeksion të veshit ose rrjedhin nëpërmjet veshit dhe dalin kanale jashtë ndijimit. Dhe e dyta që kur janë rrjedhje problematike, kur rrjedhjet janë më herë të keqe.
Ka disa situata kur përveç infeksionit veshit, një infeksion bakterial, kemi dhe gryret të kockave dëgjimit dhe të kockës mbrapa veshit. Gryre. Preket, po, domethënë është një situatë e tmerrshme. Është pak e tmerrshme, nuk është, po nëse është një situatë serioze. Kështu që nëse rrjedhjet janë me erë të keqe, mund të jenë nga kanali. Për shembull, myku në vesh rrjedh rrjedhje me erë të keqe, por nëse ka rrjedhje me erë të keqe, duhet drejtohen tek mjeku sepse mund të jetë problem më serioz se një infeksion i thjeshtë që duhet kalojë me pika. Çfarë ndodh prapë me atë ta kthej prapë tek ajrimi i veshit dhe pse vendosim tuba. Nëse veshi nuk ajroset për një kohë gjatë, ndodh një presion negativ siç na ndodh në avion. Do të thënë ka një presion negativ në vesh, veshët na bllokojnë që tregon që daullia thithet brenda. Tek fëmijët kjo thithje mund ndodhi për një kohë gjatë, me javë, me muaj. Dhe nëse kjo thithje vazhdon për një kohë gjatë, lëkura futet brenda në vesh. Kur lëkura futet brenda në vesh dhe takon kockat e dëgjimit ose edhe kockën, le të themi ku është veshi, gradualisht fillon një proces biologjik që çon në gryerjen e kockës. Në lëkura paradoksalisht është më e fortë se kocka. Dhe kjo gryerje në një moment caktuar mund të infektohet dhe është një infeksion i cili pikërisht ka rrjedhje që zakonisht janë më të pakta se një infeksion i zakonshëm, por që janë me erë të keqe. Kjo sigurisht duhet marrë në konsiderat sepse kemi të bëjmë me një problem shumë të rëndësishëm prapë lidhur jo vetëm me infeksionin, por edhe me funksionin e veshit. Kur le të themi kur gryen kockat e dëgjimit, çfarë daulli dhe gryen kockat e dëgjimit, dëgjimi bie gati 50%. Domethënë imagjinoni një person, një qoftë fëmijë, qoftë i rritur me një dëgjim 50% në njërin vesh ose edhe në dy veshët, ka shumë raste, sigurisht është një handicap shumë i madh. Po, vërtet. Që duhet marrë në konsiderat. Më pastaj nuk dua, nëse ky proces vazhdon, mund të bëhet i rrezikshëm për jetën, sepse një infeksion i kockës mbrapa veshit, ne kemi parasysh që veshi është marrëdhënie shumë të afërt, kontakt shumë të afërt me trurin, kështu që mund të japë edhe infeksione më larg. Sigurisht kjo nuk ndodh për 2 ditë, domethënë, mos alarmojnë njerëzit sigurisht. Po ka një rrjedhje të shkojnë me njerëz që bëjnë skaner ose rezonancë, por që është diçka që duhet patur parasysh. Një rrjedhje kronike duhet vlerësuar seriozisht. Si ti pastrojmë veshët? Sepse gabojmë shpeshherë në pastrimin e veshëve, çfarë duhet kemi parasysh? A duhet edhe kur lajm kokën, çfarë kujdesi duhet kemi? Vajzat veçanërisht në parukeri që e lajm kokën kështu dhe është predispozuar ujë. Më shumë se ujë, ai që i bën dëm veshëve, le të themi ose mund të krijojë bezdi, nuk është ujë, janë ato që ka prodhuar njerëzimi, që janë shampot, bojrat e tjera si këto. Ka disa situata, ka njerëz që nuk kanë asnjë lloj shqetësimi, ka njerëz që nga kontakti me shampot ose bojrat prodhojnë dhe alergji të lëkurës veshit ose ekzema kronike. Sigurisht që duhet i mbrojnë. Por janë më thjesht janë tapat. Tapat janë, por jo gjithmonë janë efektive, sepse forma e kanalit të veshit është shumë individuale. Tapat në farmaci prodhohen në mënyrë standarde. Ose mund të jenë tapat derdhura që mund derdhen në zakonisht të dyqanet ose studiot që prodhojnë aparate dëgjimi. Për më thjeshta është pambuku me vaj ulliri, i shtryrë dhe i vendosur në vesh. Ose edhe me vazelin, nëse është bezdi vaj. Vaj ullirit është një zëvendësues shumë i mirë të idyllit. Sepse prapë siç e thash më parë, vaji ka acide yndyrore, të cilat e mbrojnë veshin nga myku dhe nga infeksionet bakteriale. Gjyshtona që kanë patur gabime, shikonte? Jo, ka disa receta popullore. Jo gjithmonë ka pas fabrika që prodhon medikamente. Eksakt. Që njerëzit kanë gjetur shumë zgjidhje shumë optimale. Kështu që kjo është mbrojtja për njerëz që kanë lëkurë të ndjeshme, se ka njerëz që nuk e kanë problem, ose kanë sasi le të themi optimale. Edhe mekanizmat e mbrojtjes funksionojnë shumë mirë. Ka njerëz, për shembull, njerëz me lëkurë të bardhë e kanë më të ndjeshme lëkurën e kanalit dhe krijojnë më shumë probleme, qoftë ekzema, qoftë infeksione të kanalit. Për sa i përket përdorimit të kunjave, kunjat absolutisht nuk duhet përdoren. Nuk duhet përdoren fare apo vetëm tek pjesa e jashtme? Ato përdoren vetëm për pjesën e jashtme të veshit. Unë flas për pjesën e kanalit sepse ka njerëz që kanë prirje që ta pastrojnë. Siç thash, e para hiqet dylli që është një element mbrojtës i kanalit dhe e dyta, pavarësisht se njerëzit mendojnë që e pastrojnë kanalin, një sasi e madhe e dyllit shtyhet brenda. Dhe duke u shtyr brenda dylli, për më tepër duke bërë këtë procesin e pastrimit, duke shtyr dyllin, prishin edhe ciklin vetë pastrues të kanalit. Ka një cikël vetë pastrues kanalit, cilët ne prishim nëpërmjet kunjave.
Ana tjetër, duke grumbulluar sasi të madhe afër ndaullës, në një moment caktuar ndodhet bllokimi i kanalit dhe ulja e dëgjimit, që sigurisht të kërkoj nevojën e pastrimit nga mjeku të radhë. Njerëzit sigurisht kanë dhe probleme veç të tipit jo kruarje situata të tilla ose Një dhe sekond ndjenjë. tani, se më dole në temë, po matë që kam qitë fitin programit të pyes, apo mos të pyes për këtë pjesën. Edhe ta dramatizojmë pak situatën, të kuptohemi, kjo kruarja e veshit tani, nuk ka qejf më të madh kur kruan veshin. Edhe është kështu, është nga këto kruaret të cilat janë kështu, e të mërshme, domethënë, do ta kruash se s'bën. Pse ndodh kjo? Seriozisht jam shumë kurioz për ta ditur. Tash, e para të kruarja ndodh ka diçka që e ka ngacmuar le të themi veshin, por zakonisht në pjesë më të madhe janë këto infeksionet nga myku. Ndodhin kryesisht në stinën e verës për shkak të lagështirës edhe temperaturave të larta. Dhe faktorët favorizues që mund të jetë pishina, sidomos pishina, që është ujë ëmbël, po ashtu edhe nga plazhi. Kështu që është instinktivisht njerëzit tentojnë që ta kruajnë veshin. Tani Ka ndonjë ndjesi të veçantë, është ndryshe kur kruan dorën është tjetër ndjesi, kur kruan veshin është tjetër ndjesi. Po nuk është se ka ndonjë kandar për atë, por që ajo që është e sigurt është përveç kruarjes ka një element le të themi të kënaqësie të kruarjes veshit, sepse është një nga nervat le të themi të ndjeshmërisë lëkurës, i cili kur ngacmohet jep një ndjesi kënaqësie. Njerëzit paralelisht pastrojnë veshin, thojza se nuk e pastrojnë, pa ashtu kanë një lloj kënaqësie. Madje ka njerëz që e bëjnë dhe sistematikisht ulen në kafe dhe shqiptarët e kanë zakon me qelës makine ose zakonisht që qelësi makine është ai që jep kënaqësinë më të madhe tek shqiptarët. Në salës, cilat janë ndërhyrjet kirurgjikale që bëhen për sa i përket veshit? Ndërhyrjet kirurgjikale të veshit janë shumë. Nis që le të themi që tek fëmijët shumë të vegjël, moshën 1 vjeçare, 2 vjeçare, tek fëmijët që kanë lindur të shurdhër ose që kanë humbur dëgjimin le të themi gjatë jetës. Është ajo operacioni që quhet implantit koklear, ku vendoset le të themi fëmia nuk dëgjon dhe vendoset një elektrod në veshin e brendshëm, në fëmijë e cila mundson dëgjimin le të themi normal të fëmijës. Më pas janë këto operacionet rutinë që bëhen tek fëmijët, janë operacionet e vendosjes tubave. Janë operacionet më të shpeshta në botë, por çuditërisht në Shqipëri nuk janë kaq të shpeshta sepse është një lloj tabuje qoftë me adenoidet me tuba? Se po I lexojmë këtu, apo është tjetër gjë adenoide me tuba? Adenoide është operacioni shoqërues, sepse fëmijët kanë një situatë përveç problemeve të veshit, shoqërohen dhe shpesh dhe në problemet mishit tuaj numb, që është I zmadhuar, dhe po ashtu dhe problemet bajanëve. Në qoftë se po gjithmonë primarja është sepse ka një shkallë rëndësie. Është sigurisht njerëzit, prandaj them, janë disa gjëra që janë gabim ende në Shqipëri, qoftë nga mjekët, qoftë edhe nga prindrit që nuk I dinë. Se prindrit mendojnë që më rëndësishme është infeksioni, por në fakt më rëndësishme është shqisa, është dëgjimi. Kështu që ajo që bëhet e para është trajtimi I veshëve në mënyrë që të kemi dëgjim normal dhe dytësore pastaj janë trajtimet heqja e mishit tuaj numb ose heqja e bajanit nëse ka infeksione të shpeshta. Po veshët janë shumë të rëndësishme. Tash njerëzit nisen shpesh nga dhimbja, nëse ka dhimbje, quhet që e keq, nëse s'ka dhimbje nuk ka, po ka probleme kronike të veshit që nuk kanë dhimbje. Siç thashëm më parë, bllokimi ose dhe ky procesi ngadaltë I shkatrimit të kockës. A duhet bëjmë ne ndoshta ndonjë kontroll rutinë të veshëve, siç duhet bëjmë zakonisht kontrolle? Dhe me sa di unë tash nuk e di aspektin ligjor, me sa di unë është futur edhe kontrolli detyrueshëm edhe parashkollor 5 vjeç dhe 6 vjeç I veshëve dhe I dëgjimit. Ne të rriturit? Të rriturit zakonisht drejtohen tek mjeku në varësi të shqetësimeve që kanë. Shqetësimet që janë tash më të shpeshta, domethënë duke qenë se veshi është një organ I cili ka dy funksione, një është dëgjimi, një është ekuilibri. Po, edhe ekuilibri, po, është shumë e vërtetë, sidomos problemet me veshin e mesit për shkak. Zakonisht njerëzit drejtohen për këto dy probleme kryesore. Sigurisht dhe dhimbja si shenjë ose rrjedhja e veshit. Po. Dhe që përmend veshin e mesit, se s'po vinte fjala, faktikisht është shumë interesant si patologji edhe madje do bëjmë një temë një herë që të flasim për këtë gjë që është edhe ambigue, është edhe e çuditshme me thënë të drejtën, edhe nuk e njohim mirë. Po duhet me korrigju që ke termi sepse nuk e di pse Jo, unë e bëra me lapsus përpara. Po se çfarë gabimisht edhe mjekët e nuk është veshi mesëm. Veshi mesëm është ai që infektohet. Ai që shkakton dhimbjen, ai që rrjedh. Është veshi I brendshëm. I brendshëm. Se veshi ndahet në 3 pjesë, I jashtëmi, që është llapa e veshit dhe kanali, mbas daullës është veshi I mesëm, ku janë dhe kockat e dëgjimit, që është një kapsirë mbushur me ajër,
Dhe më pas sajt është veshi i brendshëm. Është ai që kthen le të themi lëvizjet e valën zanore në sinjal elektrik. Dhe është po ai që ka dhe le themi organizimin hapësinor të trupit që përkthehet me ekuilibër. Më pëlqen, po eksplorojmë veshin dhe shumë interesante si dhe mënyra se si e shpjegon doktori të bën ta dëgjosh me vëmendje. Është pak kompleks, nuk është aq e thjeshtë. Jo, do më shumë se një emision. Është bukur. Jo, njerëzit është e rëndësishme që të dinë se si ta adresojnë problemet. Tani, timpanoplastika, çfarë është? Tani, timpanoplastika le të themi është zgjidhja kur një çarje daullës, mbas një infeksioni qoftë akut, qoftë kronik, mbetet. Dhe zakonisht ne kemi një periudhë që ndjekim pacientin, sepse nuk është se operohet çdo pacient me njëherë sa paraqitet, një periudhë paktën 6 mujore. Nëse një daullë, sepse ka dhe çarje nga trauma. Do të thënë, zakonisht shqiptarët gjynë shumë me shpull. Pse, nga një shpull mund të çahet veshje, jo? Patjetër. Sepse çarja e daullës që ndodh nga veshja është njësoj si atë lojën që bëjmë me petalin e trëndafilit. Po. Do të thënë, kur shpulla ngjit mirë, zakonisht ngjit mirë tek kjo. Kemi dorën e madhe përgjithsisht në shqiptar. Çarja dhe zakonisht çarja shpesën më të madhe janë veshi majt, sepse godasin me dorën e djathtë. Okej, po pak e dhunshme si. Megjithatë, është realitet. Për fat keq është realitet. Është realitet. Nëse çarja le të themi persiston, qëndron mbi 6 muaj, shkencërisht është parë që nuk ka shanse që të vetë shërohet atë daullë, domethënë të vetë mbyllet. Atëherë ajo që propozohet është mbyllja me operacion. Llafi plastik, se njerëzit ngatrohen mendojnë që do vendos me një material plastik. Jo, janë materiale le të themi të vetë organizmit. Domethënë ne bëjmë në një farë mënyrë arrinimin e daullës së çarë. Pra ka zgjidhje. Ka zgjidhje. Flasim për rastin e traumave, se mund të kemi edhe goditje aksidente të gjitha ka zgjidhje dhe është një zgjidhje që është optimale, le të themi ka një sukses mbi 90% mbyllja me operacion e daullës. Është shumë e rëndësishme, pak të thënë drejtën. Tani, do ma shpjegosh pak këtë, inshallah ja them mirë emrin, mastoidektomi. Nuk do ja thoja emrin. Siç e thashë dhe siç e përmenda pak më parë, veshi është një strukturë shumë komplekse, që fillon me tubi aerimit që aeros veshin e mesëm, vuan veshin mesëm që mund të ketë nëse veshin e mesëm nuk është vetëm le të themi daullja që është kufire që duhet mbyllur, pashtu ne mund të kemi edhe probleme me koska e dëgjimit, të cilat duhet korrigjohen, ose ka shkatrim të tyre, duhet korrigjohet, duhet rregullohen me operacion, po e them në një fjalë le të themi popullore. Por mund të preket dhe kocka mbrapa veshit, sepse të gjitha komunikojnë. Mund të preket qoftë nga një infeksion akut, një mastoidit akut, është një situatë urgjence, nëse një infeksion i veshit kap kockën mbrapa veshit dhe ne shikojmë që fëmia ka fryrje mbrapa veshit ose skuqje, ai është element i cili kërkon shtrimin urgjent spital, jo detyrimisht operacion, por shtrimin urgjent spital dhe trajtimin me antibiotik fillimisht dhe më pas varësisht të dhënave të curisë klinike ose të dhënave të skanerit, mund kërkoj dhe operacion të kockës mbrapa veshit, i cili konsiston në pastrimin le të themi të kockës së infektuar. Dhe bëhet, domethënë bëhet tek ju në salë sigurisht. Po jo se bëhet ke ne, është një operacion që është bërë historikisht në Shqipëri, që është zgjidhja në kirurgjinë urgjente. Le të themi drenimi i qelbit kur preket kocka mbrapa veshit. Po ashtu edhe në situatën që thashëm më parë, kur lëkura futet në kockën mbrapa veshit, nevojitet pastrimi i kësaj, sepse lëkura kur futet në vesh ose edhe në kockën mbrapa veshit, ka sjellje si tumor, nuk është tumor se mos trëmben njerëzit, po sjellja është si tumor. Domethënë ajo vazhdimisht sa një procesi biologjik, gryen kockën za hapësirë dhe zmadhohet dhe zgjidhja e vetme është zgjidhja kirurgjikale nëpërmjet largimit të këtij tumori le të themi nga veshi. Ne të falenderojmë shumë për prezencën sot në studio, shpresojmë të kemi sërish. Hajde, si kanë ikur këto minuta? Një bisedë shumë e këndshme. Seriozisht kanë fluturuar realisht sepse njohëm realisht kemi njohur veshin ditën e sotme, kështu që kënaqësi që ishte. Edhe na e ke përmbledhur shumë bukur gjithë vitet e tua të studimit. Na i ke përmbledhur në 30 minuta, aq këndshëm, aq bukur dhe na e ke bërë të kuptueshme. Është edhe pjesë e punës, domethënë ne një nga elemente punës mjekut është edhe edukimi i njerëzve. Patjetër. Sepse edukimi në sensin që njerëzit duhet ta dinë se çfarë përqasje duhet të kenë ndaj problemit që kanë. Patjetër, prandaj jemi këtu për të bashkëpunuar. Pavarësisht se jemi pak në moshën e internetit kur njerëzit
Gjithë mendoj që i din gjëra duke lexuar në internet. Jo të gjitha janë të sakta Po në ca internet. gjëra, jo, po duhet dish edhe se nuk të shpjegohen gjitha gjërat. E kuptoj. Faleminderit shumë edhe një herë ty Falenderoj juve për edhe ftesën. Spitalit Salus. Kemi arritur kështu në fund programit për ditën e sotme. Po, duke ju falenderuar shumë që qëndruat me ne. Mirë takofshim. Ditë mbar gjithëve. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në shtëpinë tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga një njëjtë emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet klikoni këtu.